Ashtusiç edhe ishte paralajmëruar, takimit konsultativ të presidentit Thaçi për caktimin e seancës konstituive, ju përgjigjen vetëm përfaqësues të koalicionit PAN, minoritetet jo serbe dhe përfaqësues i Partisë Liberale Serbe, por jo edhe koalicioni LAA, vetëvendosje dhe lista serbe. Kushtetuta Kosovës dhe ligjet me fuqi, përcaktojnë qartë, hapat dhe afatet kohore, brenda të cilave duhet të kushtohet kuvendi i ri i Republikës së Kosovës, të zgjidhet kryetari dhe kryesia e kuvendit dhe pastaj të vazhdohet me formimin e qeverisë. Jemi ende brenda afateve të rregullta të përcaktuara me kushtetutë. Por kemi nevojë që televizion përpara të fillojë përgatitjet për seancën e parë të kuvendit të Kosovës. Deri tek sot edhe një herë është koha për bashkëpunim, për dialog, për ndërtim të besimit e mes të gjithë neve. Ndërsa tha se janë të gatshëm kurdo që presidenti thret seancën, Palekaj nga AK kritikoi ashpër bojkotimin e këtij takimi nga subjektet e tjera politike. Na vjen keq që subjektet tjera politike që nuk i kanë fituar zgjedhjet, që nuk po jenë në frymën e bashkëpunimit, në frymën e shtetë ndërtimit, por po dominon interesi individual, klanor, i subjektëve që më tani e kanë treguar që nuk janë të gatshëm që më të vërtet të jenë në shërbim të mirës së vendit. Prandaj ne jemi që institucionet formohen. Reagoi presidenti Thaçi duke thënë se takimi është thirrur vetëm për caktim të datës së seancës konstituive të kuvendit. Nësë opinionet cilat i keni për njëtje të si parti, rrundi për kuvend të Republikës Kosovës. Kjo qeveri, do të jetë qeveri e stabilitetit, multietnike dhe orientimit euroatlantik. Ndërkaq nën kryetari i PDK-s Enver Hoxha i konfirmoi se PAN i ka numrat dhe se seanca duhet të mbahet sa më shpejt. Për ne si Parti Demokratike Kosovës, konstituimi i kuvendit dhe formimi i qeverisë është një domosdoshmëri e ngushtë, me që vendi ka nevojë për një vendimarrje të fuqishme dhe ka nevojë të lëvizë me një shpejtësi në reformat mbrendshme. Ne mendojmë që i kemë numrat e nevojshëm si shumicë parlamentare që ta bëjmë hapin e parë të konstituimit të kuvendit dhe mandatin në kohë edhe formimin e qeverisë. Disa orë pas takimit konsultativ me subjektet politike parlamentare, zyra e presidentit njoftoi se seanca konstituive është caktuar të mbahet më 3 gusht në orën 10. Këtë vendim presidenti e mori duke u bazuar në kushtetutën e vendit.